Paraditën e sotme janë përuruar ambientet e një kompleksi sportiv në afërsi të kishës së Shën Domenikut në Durrës, me pjesëmarrjen e titullarëve të besimit katolik, por edhe të ambasadorit hungarez në vendin tonë. Të pranishëm në ceremoni ishin edhe besimtarë të krishterë. Diplomati hungarez gjatë fjalës së tij përshëndetse e cilësoi këtë një shembull të vogël të asistencës hungareze, i cili do të vijojë me rinovimin e kishave të dëmtuara nga tërmeti i fund nëntorit. Kompleksi sportiv i Durrësit është po ashtu një shembull i vogël i asistencës hungareze, por do të vazhdojmë me rinovimin e kishave të dëmtuara gjatë tërmetit. Ne dëshirojmë të mbajmë fenë tonë dhe t'i ofrojmë pasardhës vetan. Këtë nuk e bëjmë për qëllime politike ose për pushtet, as nuk e bëjmë kundër të tjerëve. E bëjmë sepse nuk kemi tjetër mundësi. Në fund të fundit, feja jonë është feja e dashurisë dhe jemi të bindur se nuk ekziston gjë më e madhe për njerëzimin. Vendi besimtarëve të Shqipërisë mund të jetë një shembull për shumë vende perëndimore që praktikisht kanë lënë fenë. Do shta nuk është rasti që ky është populli që ka dhe njerëzimit Nëna Tereza. I pranishëm në ceremoni ishte dhe arqipeshvi i Tiranë Durrës, i mëzot George Frendo, i cili theksoi rëndësinë që jep kisha katolike respektit për jetën dhe besimin. Fusha e sportit multifunksionale, një projekt investuar nga ambasada hungareze, do tjetë në funksion të të gjithë komunitetit të zonës. Gjatë ceremonisë nuk munguan edhe numrat e përzjedhur artistik, si që ishte interpretimi i valës tradicionale shqiptare.